Atere. Ku do me mloni, thot aja. Ku do me mloni, mbi gjitha sa kera fillu. Për ta marrë vesh, le të thrasim Gino dhe Engine. Hale. Si e? Si e? Si e kalon, mirë, urdroni. Po si e një njërë? Urime njërë, purime për këngën, për klipin. Ti Gino e ke sefte? Në temi sefte. Tani kush tiri kë për këtë këngën? Unë të një ta Engine. Projekti ishte imi me DJ Aldon. Njoftova me Engine, i treguam projektin dhe ram dakord. Si erdhi kënga deri këtu? Do më thënë, ti dohet... Do më thënë, sa ke filluar apo? Po. Shkove te DJ Aldo, e një e më përpara. Po, një e më përpara. Kjo ka shumë rëndësi se Aldo nuk e se mund punoj me këdo që sa po ka dalë trek dhe bët këtë këngë. Qartë. Duhe një vokal femër, ishte propozimi ti apo? Po, ishte propozimi Aldos. Dhe me të parën që dëgjova Engine, se unë kam jetuar jashtë shtetit me thonë drejtën. A, s'ke qenë këtu? Po. Direkt e pranova. Thash, isha edhe pranona jo tani. Po, ty kur ta treguan këngën? Po, kam folur me Aldon si fillim, si që ta dhe Gino. Edhe ka qenë shumë rastësishme, me merë në telefon edhe... Hajde të gjoje, tha të lutem, mos më thuaj përgjigje, po apo jo. Hajde të gjoje njërë, pas taj s'gjide vetë. Më dhanë informacionet të gjitha, si është projekti, kush është Gino, Gino në takova. Mu duke shumë interesante. Muzikën pasaj kemi gjuar bashkë me Gino, që e kemi zjedhur, absolutisht se gjithë gjë... O normal, pasaj këthejet në proces puna, jo. Por mua më pëlqeu edhe pse jo prenova. Ishtë më kënajsi. Pëlqeu dhe Gino, ja kështu si ka lupë edhe gjitha ishin fit shkone, no? Po kështu nuk ati gjë mangut, po. Mirë. Ishin në regullë. Tani, muzikën e morën vesh për që ka bërë tekstin. Tekstin ka bërë Ronela Jati. Ronela, e falenderojmë shumë. A, kjo është një pytje që bëhet shumë shpesh, shpesi po gjojmë që këngët kanë ato dialektin. Dialektin u bëhet, tani, du më thënë, Tamarin mu vendosë kjo standartit dhe ashtu, apo ishte zjedhje e... Ishte kënga e tjerë që duaj. Ajo përshtate me këngën, bi gjitha që... Unë kam i përshtypje që dialekti kosovar shkon shumë, shumë i bukur, shumë i tingullushëm në muzikë, shumë i ngrot. Melodios për... Edhe përshtatet shumë më mirë dhe shumë më shpejt me demot që artistët tregojnë, ndjenë më rehatë, edhe pse jo thamë, po e bëjmë të njështë. Vjen më komodi. Klipi ku është bërë? Klipi është bërë në Oricum, nga pjesë më ndryshme. Kushe ka realizuar? Bledi, Max Production. Max Production, i mirë. Jeni të knaqën nga këmë? Unë jam i knaqën për vete. Si fillim, do në dhëtë me dy emra të fort që me të pare nuk është shpak, apo jo? Normal, normal, po i kemi besime të këtë projekte të radhës. Do flasim për projekte. Ta të rëti shemi atë ka fund, por jemi okej. Jemi okej. Ti vjen bas një balade dhe kishe planet të tjera që i ndërpreve për këse këngë? Në fakt, jo, sepse nësë është vënë re, nuk është se i kam shumë të shpeshta projektet. Kisha bërë baladën dhe kisha rënë pak këzë në qetësi, për të pritur, për të parë, për të bërë gjën e dur, për të mos nxituar. Absolutisht klipet kanë investime më vete, kështu që t'jemi realist, duhet të punosh shumë që të bësh diçka, nuk është kaq e thjeshtë. Kështu që erdhi Gino, e bë projektin, edhe u kry. Edhe jemi këtu tani të dy. Mirë, para se të flasim me Gino, ti ndërkohë ke... Ata që e dinë e dinë, për ke një karirë që të filluar shumë herët. Në fillim ke qënë të Krip Mjaltëzët, apë? Pa, pa. Pasaj ke shkuar të X-Factory? Thash, shumë gjëra. Për para Krip Mjaltëzëve... Ke bërë dhe para Krip Mjaltëzëve? Më sakt, paralel me Krip Mjaltëzët, kam filluar me festivalet e fëmive. Po që Krip Mjaltëzët, profesor Leonardi nga pas gjithmonë me vete, festival Shkodrës, shumë gjëra. Tani sa vjetë që e tani? Tani 20, për 21 dhe pak. Demek u rite. Demek. Tani po rite shë realizëm. Qëfar fizionomie do marri? Enzi, se këta që i bën, që këndojnë që të veqër kam problem pasaj për të kryuar personalitetin, kush filon edhe rritet me muzikën që herët. Tani, qëfar i ke vën vetës në kokë? Besoj e kuptove që do të. Po, absolutisht. Atër, unë kam diçka në vetën time që shpesher edhe them që unë e di se qëfar kërkoj nga vetja edhe e di se ku duat arri dhe mbi gjitha punoj fort për të shkuar atje. Fakti që kam kënduar që e vogël jam marrë me skenën, me artin, më ka ndikuar vetëm pozitivisht.
pra nuk më huton, më ndihmon pa fund. Sepse më ka dhënë një siguri skenike, ndihem më mirë, ndihem më rehat, madje them që sa herë që shkoj në për emisione, në për koncerte, them sa mirë se më duket vetja si në shtëpi, kupton? Kështu që absolutisht më ka ndihmuar pafund. Mendoj që është rritje profesionale, që e vogël tani, por që puna duhet të jetë gjithmonë. Kush të jep atë injeksionin e adrenalinës ekstra për të vazhduar, për të marrë në një zanat që nuk është aq i thjeshtë? Ti do thosh kush është frymëzimi im? Oh. Tani diet un Mamin e kam pas personin e parë që nuk hoqi kur dorë, vetëm vazhdo. Vetë duke ditur që është e vështirë. Rëzohu që u prapë, tha, nuk ka probleme. Para, absolutisht e vetëmja, më rëndësishmja, po unë atë që dua ta bëj, do të arrisë e zbën. Dhe qëfar do të arrisë? Me punë, me vullnet. Qëfar do të arrisë? Këtë që anë realizim të ndin? Realizim timin është që publiku kur të më shoj, kur të më gjoj, në rrath partë ke dëshirën dhe kënajsin që të më shoj dhe të më gjoj, pastaj të shkojmë të ajo fama që të gjithë e kanë këshu primare. Unë gjithmonë kam thënë që dua t'jem personi dashur edhe t'i bëj gjërat ashtu si që duhet për gjithë njerëzit. Personi dashur gjithë dhe thotë përstënë. Personi dashur për publiku. Ta kënë gjanë njerëzit? Po, të më kënë gjanë për atë që jam dhe për atë që me të vërtet të bëjmë. Oke, okay, synimin e zecën kështu. Mirë. Atere, Gjino, jeta jote është pak e çuditshme. Do më dhe një se këtë bërë në një gjëtë qudiqme, po ti nuk e pasur lidhje me muzikë, më përpare ke pasur qef, por ke qenë sportist. Po. Do më dhe në kure, dhe duat të flasim pak për të, sepse është histori nga ato që mund të quen të dhimshme, po kur janë ndodhe në moshtë vogël, kalojnë. Po, po. Ti e ke pasur pasion futbolin. Më kam qenë futbolist profesionist, me thonë drejtën. Kam dalë nga sektori i trinjve të Romës. Kam vazhduar të luaj me Padovën, me Venecian. Sa vjeç je? Unë tani jam 25. 25. Kam kaluar në ekip parë që në moshën 16 vjeç. Kam kapur gjithë moshat e kombëtares deri tek Under 21. Unë 21 me fjalë. Që kam veshur dhe fallnetën e kombëtares. Kam luajtur me Tiranën dhe me Partizanin këtu në Shqipëri. Dhe së fundmi karriera ime u frenua për shkak një operacioni hernie inguinale. Do të thënë, s'kam pasur kur në fakt një tëftuar një sportist për të kuptuar këtë gjënë. Kam pasur që ka lën karjerën të mbas 30-ave, po të duash gjithçka, të duash me gjithçka një zanat, pra një profesion, dhe mos kesh më mundësin të ushtrosh si është ndjesia. Është e dhimshme, është shumë e dhimshme. Qëfar ndodhi? Unë jam me dy proteza, tek hernie inguinale, dhe është operacion i keq, me thonë drejtën. Është më mirë të thyesh një gjuhë, nxjerrësh një kavilje, përkundrazi me këto gjëra. Po, është shumë i keq. Është ekuilibri i trupit. U dëmtova total. Unë jam dëmtuar që 17 vjeç. E kam kryer një herë këtë operacion, më mbrapa, më kapi prap. Dhe ke era dytë, normale që u frenova se është shëndeti para gjithave. Kështu që nuk më lejonte më të vazhdoja përpara. E vuaj sa kohë ka zgjatur dhimbja? Me thonë drejtën, trishtimi ose 3 vjet. 3 vjet. Kam luajtur dhe me dhimbje, derisa dhimbja u bë e papërballueshme dhe u dhëtrova atë. Tani jetë paktën mirë nga ana? Jo, jam shumë mirë për të qenë, po thjesht nuk ushtron dot zanat. Dhe disa ushtrime të tjera nuk i bëj dot. Bëj palestër, po. Po çrën si ka kjo pjesë. Si po pasaj pjesën post. Si e kalove? Do të thënë, si e kalove idenë që ti nuk djeg dot të ëndrën tënde? E kalon kur e shef që nuk mundesh më dot. Nuk mundesh më dot dhe duhet ndryshosh, duhet të gjesh diçka tjetër për të vazhduar para. Dhe ku e gjete frymëzimin, domethënë, ku lindi ideja për të marrë muzikë? Atëherë historia ime është në mënyrë aksidentale, më thon drejtën. Kam shokun tim Skerdin që e përshëndes me qira fjala. Bashkë kemi qenë në studio, un kam qenë shumë i apasionuar mbas muzikës që i vogël, po kurse kam menduar që do këndoja më herë. Po normal. Më thon drejtën realitetin. Ai nuk është mirë me anglishtën. Ishte një pjesë që kisha për ta bërë anglisht dhe ja bëra unë. I tha, shiko, e, se është shumë e kollajt, edhe fillova. A i tha, pit, bëhe dhe jërë, bëhe dhe jërë. A tha, shko mua ti, tha, vazhdo bëhe, ngeri registrime, di shketi, hajt, a bëjmë bashkë në këto. Oke, hajde. Doli për i. Ndë një këto gjë që bëhen spontanisht, kush është Skerdi? Skerdi është këngëtar i ri. Është këngëtar i ri. Po, ka një hit Marley nëse e keni dëgjuar. Dakor, nuk e kam dëgjuar, por ai ti u futet për t'i treguar atij si bëhet anglisht. Po. Ah, po kjo është nga histori shumë e bukur. Dhe tani normalisht vjen kënga e parë që është kënga dhe t'uroj shumë suksese. Faleminderit. Çfarë plane ke ti? Dhe a keni ndonjë ide në një plan bashkë ku dëgjon? Un kam dhe 3 projekte të tjera, me thonë drejtën. Një që dojnë të zjerë tani në shkorikut. Zjerë është një finatin e futbolit, e një? Po, tani, po. Ju së më lini të lojë, në lojë spej. E vërtet. Në mes shkorikut në zjerë klipin e radhës dhe në fund gushtit klipin tjetër pasaj. Qfar
çfarë rrymë, do të ku do shkosh ti? Njëra është reggaeton, tjetra është R&B. Ti do të orientohesh drejt rapit, themi. Jo, këtu kam kënduar, më thonë. Tani do ndryshoj. Ke edhe ke kënduar? Ke bërë next level. Tu kam kënduar, po. Po kush është menaxheri, më thonë za? Menaxheri jam vet. Vet po i bën gjitha. Jo menaxheri i lekëve, jo, them në sensin artistik, kush është njeriu që konsultohesh? Në sensin artistik, me skerdin gjithmonë. Me atë i kam këngë, bashkëpunimi kam. Jo, tani mirë bën çikese, ai në një farë mënyrë. Ai dhe kompozon, edhe shkruan tekste, super talent, më thon drejtën. Edhe e plotësojmë njëri tjetrin. E qartë. Po ti the do jari, po konkretisht me projekte? Atëherë, se na the pak më parë nëse kemi mendje të bëjmë një produkt. Po për momentin, jo, do lëm pak hapësirë. Ndoshta më vonë si dihet. Po ti vetëm? Edhe unë kam në plan, por që vetëm këtë radhë e thamë theksojmë. Po tani avash bëhen gjërat e mira, kështu që e kam edhe unë diçka në kokë që me siguri do jetë së shpejti. Po ti do të pyes edhe ty këtë pjesën e menaxhimit si e ke zgjidhur? Tani nuk kam asnjë menaxher për momentin. Bën vetë gjithat. Përpiqemi, absolutisht kemi dhe një staf nga mbrapa, stiliste, make-up artiste, kurse si nuk mund t'i bësh do të gjitha vetëm, por... Jo, flas për pjesën e kompozimit. Për momentin jo, jam vetëm. Gjithçka e bën vetëm. Mirë, tani ndalojmë pak te kënga. Tani, pse pa e nisë mirë, do me lën gocën. Realitet e hidhur. Tani e realitet e hidhur, ta se edhe pak një dalim në kontekstin dhe e zbërthejmë, se edhe Ronela ka një loj realiteti ku bazohet që e ka thënë këtë gjithë. Jam shumë dakord, shkur dhe pasra e kisha mundi e këtë tjera, të përndaj. Shkur, shumë i si qëtë. Futbolista? E të troqë, nuk ka këshu... Kështu është realiteti, qatë ti bëjmë? Tani, ka ndodhën vërtet që... Do më dhe je Don Juan, je me idejnë që duhet të eksplorosh, sa je i ri, apo je besnik si natyrë, je monogam, je poligam, si je? Kam historitë kaluar është time, kam mund ndryshme me thonë drejtën, por, kur vjen puna të klidhja, dhe fakti është që unë jam i lidhur me thonë drejtën, unë jam shumë besnik. Je besnik, kur lidhesh ama, po ti e nxisi i ke punët? Miri kam me vetën, shumë miri kam, single jam. Vetëm pse? Po sepse jeta kështu është. Njeri. Do jesh e lidhur, do jesh single, nuk ka si problem. Po tani, këto janë ca çështje që unë... Mos përputhje karakteri. Kjo përgjigja, kështu që gjithmonë klishe, mos përputhje karakteri dhe kaloj. Po që? Jo, jo. Pse u ndave? Unë, po që rëve të më diçka që në përgjithësi nuk kam pasur dëshirë të flasë shumë për raportin që mund të kem pasur. Jo për ndonjë të fshehur, apo ndonjë gjë kështu të madhe, por thjesht nuk kam dashur ti bashkoj gjërat bashkë, sepse... Po janë, ti e di që janë bashkë, se... Dhe më thënë, nuk mund të flasës... Jam munduar... Për Rihanën, pa për mënë Chris Brown, apo nuk mund të flasës për... Pikërisht pra, sepse ndodhë që ndonjëherë një jetën artistike, si këngëtare, do të përfshihet raporti, nuk do përmendesh vetëm ti, do përmendet edhe personin e fjalë, kështu që kam dashur pak ti shmang këto gjëra, por... Absolutisht nga pas një raport shumë të mirë, me njëri shumë të mirë, por që jeta sill gjëra të ndryshme, kështu që do të pranoj. Përgjithsisht, duke dalë tek realiteti ynë, meshkujt marrin dhe vendime për partnerët e tyre. Ka qenë për ty, është për ty, e ke atë pavarësinë e duhur që një mashkull mos të prishë karrierën, dhe shpeshherë shumë femra nuk bëjnë karrierë artistike, ose e kundërta, nuk lidhen sepse e dinë që do kenë probleme. Tani, ti do thua që e një që do thoj të kundërta, në fakt, që në momentin që u rrita dhe vazhdoja të mesha me muzikë dhe me artë, i kam thënë gjithmonë vetës që përderisa ti po punon shumë për këtë gjë, nuk duhet hallakatesh, edhe kam pasur pakës atë pavarësinë time. Nëse unë do të mendoj për veten, në rreth parë, sepse absolutisht nëse unë nuk mendoj për veten, nuk do të mendoj për asnjë gjë tjetër. Kështu që kam pasur gjithmonë primare të heci përpara dhe të arrij gjërat që unë kam synim në kokën time. Mashkullin absolutisht që mund të dëgjoj deri diku, por jo që të më ndikoj të karriere ime, absolutisht jo. Por, raportin që kam pasur, kam qenë shumë mirë, sepse kam pas një mirë kuptim shumë të madhë, shu që kam qenë shumë në regull me atë. Okej, Gjino, në këtë trek që ke zgjedhur të hysh, është një trek që është shumë i vështira, be. Ti e di, për më tepër, në botën e meshkujve ka repista dhe këmtara në bje shumë të fort,
ti çfarë strategjie ke do ndjekësh për të bërë golin, po themi? Strategjia, un kam qenë portier me thon drejtë, un kam qenë gati për gol. Ti gol nuk ha kërkë. Do të thënë shikimin e heqim. Tani ka ardhur po dal sulmba. Normale. Minutë 90 me gol. Si ke menduar çfarë strategjie ke në kokën tënde? Ka një model që do ndjekë Xhino? Atëherë me thon drejtën, un që kam qenë më i vogël, e kam pas edhe shumë shok Noizin, ku thom, dhe nga i jam inspiruar shumë, them drejtën. Po, po, patë Noizin shok e pas ke më thjeshti. Dhe atë kam ndjekur si model, them drejtën. Mirë po, si që të edhe ti, repista ka plot, diferencën e bëjnë vetëm ata që kapi një status të ma, si që ka kapur dhe a i, pse jo të luftojmë dhe ne për një status tonin. Po, shiko, me Noizin bëhet më thjesht, gjithka. Po, po, mua më ka pëlqyer për shumë të gjithë, diçka që e kemi diskutuar dhe më ka thënë që unë absolutisht që kam inspirime, respekt në gjithë artistëve, po më ka pëlqyer shumë fakti që ka qenë shumë i vendosur edhe thoshte gjithmonë që unë dua të jem Xhino dhe unë sfidoj vetëm veten, jo të tjerët. Pse do të sfidoj të tjerët, Fulvio? Nga kjo, ajo është e rëndësishme, ndërtimi i karakterit dhe profesionale artistik, ti je në rregull me veten. Krijimi i vetes. Nëse konkuron veten, gjithmonë besoj që do arrish më mirë. Mirë, kjo është dyshja dalja e parë publike juaj, se Enzi sigurisht që ka. Unë të uroj shumë suksese ty, ty po e po. Faleminderit. Ti desh kohë deri në fund, se edhe po deshet ti, po s'deshet ti do mami dhe kjo punë ka marrë fund. Jo, jo. Por i kam shumë qef, sepse duke qenë tregim i kam shumë qef nënat që i mbështesin vajzat, sepse... Ka qenë dëshira ime shumë e madhe. Po, se vën dëshimë, që ajo normalisht i është asociuar dëshirës tënde. Të uroj gjithë mirë, gjithë suksese. Xhino, besoj që shtatori vjen sërish edhe deri atëherë të kesh ngjitur shkallët hapasapi nga dal të sigurta dhe e rëndësishme është mos të hash gola. Normale. Pastaj tek fundi gol bëhet dhe po bëhet ai gjëra në histori. Unë ju falenderoj se kënaqësi që kisha në ata pop. Ishte Enzi dhe Xhino, faleminderit. Faleminderit të dy. Suksese. Ndërkohë tani përpara